jemi të shkun në fshatin Dersnik, na shkuim tash lokaliteti arkeologjik Dersnik, është një lloj paralogje e Klines, qytetit Klin. Kemi një qetje shumë të mirë arkeologjike këtë vit. Këtu në periferi të qytetit të Klines, pikrisht këtu prapa meje të ndruar shikues, arkeologët e Institutit Arkeologjik të Kosovës kanë hasur në një municipium apo një qytet të periudhës romake, dhe në mesin e tyre kanë hasur edhe në një mozaik. Arkeologët supozojnë se gjatë gërmimeve në këtë lokalitet arkeologjik kanë gjetur municipiumin e Dersnikut, një qytet të periudhës romake. Këtë supozim me jep mbikëqyrësi i punimeve në këtë lokalitet arkeologjik, arkeologu Masar Valla. Ne mendojmë dhe supozojmë se e kemi zbuluar municipiumin e përmendur të Dersnikut. Këtë konstatim, arkeologu Valla e mbështet në disa fakte. Me qenë se për shumë arkeologë të më pashëm, prej Evansit, Qershkovi, kanë konstatu, kanë supozu që në Klin gjithë një municipum. Andaj, duke nisën nga këto, edhe si pas gjatë gjetjeve të ndryshmet të rastit që kanë ndodhë, që kanë gjithë në Klin, ne kemi dëshu se këtu do të jetë një qytet romak. Gjatë gërmimeve, arkeologët kanë hasur në objektin e periudhës e antikitetit të vonë. Ajo që fare bën më interesant këtë lokalitet arkeologjik, është edhe mozaiku i gjetur në brendi të mureve të këtij municipiumi. Përmi ndëshojmë në bazilik, i cili në këtë periudhë kanë qenë të popularizume në antikitetin e vonë, lejmë përdor për shërbime fetare. Se në këtë hapsirë në periferit të qytetit të Klines ka ekzistuar një municipium, e dëshmojnë edhe gjetjet e disa eksponateve të mëhershme. Para se të fillojnë gërmimet në këtë lokalitet arkeologjik, banorët e zonës her pasere kanë hasur në eksponatet të ndryshme, thot Kamer Raci, zyrtar lokal për trashëgimi kulturore në komunën e Klines. Kemi gjetjet një stel gurë vëreze, një femre, që është dëshifruar që është një femre. Por si e dëshmojnë arkeologët se ky lokalitet arkeologjik i takon edhe periudhës romake? Këto artefakte të nxjerra nga ky lokalitet arkeologjik, arkeologët thonë se i takojnë periudhës dhe qyteteve që kanë pasur infrastrukturë romake. Gjetja e mbetjeve, siç thon arkeologët, e një qyteti që supozohet se është municipiumi i Dersnikut, është një lajm i mirë edhe për kryetaren e komunës së Klinës. Vërtet sot jemi para një ngjarje mjaft e rëndësishme për komunën e Klinës, por jo vetëm për komunën e Klinës, por përsëri për gjithë kulturën dhe trashëgiminë shqiptare, për arsye se jemi para një vend banimi tashmë të dëshmuar. Gërmimet në Dersnik janë duke u realizuar nga ekipi arkeologëve të Institutit Arkeologjik të Kosovës në bashkëpunim me komunën e Klinës.